Ilirit dhe Gilberta thumbojnë hapur njëri tjetrin, epoka para edhe pas. Në një postim, Gilberta pranoi publikisht se pas ndarjes me Ilirin, nuk është në një lidhje dashurie me asnjë tjetër. Kjo sepse disa ditë më parë dolën disa thashe theme se ajo. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. U lidh me ish konkurentin Luanin, por së fundmi, duket se ka qenë Iliria ai që ka shënjestruar Gilbertën. Ai ka bërë një bisedë online me ndjekësit e tij në Instagram, pyetjes: "Vërtet ishim më mirë kur ishim më keq?" Njëri prej ndjekësve i është përgjigjur: "Nuk e qen keq, ore, Gilberta aq shumë të donte. Thonë se kur bie në dashuri, mbyll njëri sy." Iliri nuk e ka përtuar duke thënë se po flet për periudhën para dhe pas Krishtit dhe jo për epokën para dhe pas Gilbertës. Në këtë mënyrë ai kalon të nënkuptohet se nuk ka asnjë lloj interesi për Gilbertën dhe se ajo është një histori e mbyllur. Nga ana tjetër, edhe Gilberta reagoi duke bërë sërish një postim në Insta Story me pyetjen: "A ju vret këpuca?" Ky reagim i saj mendohet të jep një thump për Ilirin. Kujtojmë se dyshja dolën çift nga programi, por si duket lidhja e tyre nuk vazhdoi për më shumë.